Madhe, kemi. Baba? A s'ki ma të madhe, a? Jo, të gjitha njësoj janë larg. Po, Këto kanë qep për rroba qepset. To ma ke apo vlla? Shiko. Do dhe më të madhe kë. S'ke po me porosita. Po jo më që sa e madhe o vlla. Shi. Në rregull, mirë apet. Se nga televizori dukesh i madh, prandaj si. Po la Ertin me atë, shife. Se atë që bëjnë aerobin në mëngjes. Tenisti, tenisti. Po, si grevuri. Tenisti. Gjesh kjesh. Priten. E ka kope kjesh, një Allah. Një sekundë. Të veshin këto të dim shtemë. Quna, quna, ti i kanë diskriminuar. Ne na kanë diskriminuar, normal. Dhe ti i kanë maltretuar. Klinik erdhi, Maltratuar. i kanë maltratuar. sot. Po. Maltratuar, po. I kanë keqtrajtuar, po maltratuar. Po maltrajtim kështu i thonë. E di më ka thënë. Unë dhe ti lexojmë za. Kisha unë Arta Muçaj në klasë. Ti lexon. Na kanë maltrajtuar. A, pse në klasë me Arta Muçën ke qenë? Që kjeshe pak më i shikim. Me Artën, me Romirin, Kjeshe pak. Me Bojkenin? Alba Bungon, Bojken ishte prej gji. E po tash, e po tash. El Clasico, Coco, finalja. Copa del Rey. Dema më i Finalist, Po, po. Vetëm ul fundin. finalist të divanit blu. O, me të divani blu. Ose mos e divani blu. Ka pas ditë më të lumtur ai se kur ishim në divanet blu shku. Po si ishe ti këtu? Ke divani blu. Jam çmend komplet. Në LED Le duo. do të shfaqen disa foto të personazheve VIP, VIP, të cilët kanë kryer procesin e mbjelljes së flokëve në klinikën Laser Way. Okej. Pasi të shfaqet foto me sytë e mbuluar, Ne do gjejmë sa qime i kanë vënë. ju duhet... Jo. Atë është shumë e vështirë. Ne duhet të zbulojmë identitetin e tyre, pra kush është? A, mendova sa qime. Okej, ka me dol foto si blur, si... Jo, jo. A qysh? Foto do A, dali, vi shkryt. po ata do kenë sytë e mbuluar. Edhe do gjejmë se cilët janë. E ne do gjejmë kush është. Pas përgjigjes tuaj, do të shfaqe... Le, bo dhe kafshu veglin. Pas shfaqjes... Shfaqjes. Pas përgjigjes tuaj... Pas shfaqje. Shmëndja të teatrit tani, se po thoshim na duhet të shohim një shfaqje. Do të shfaqet Po. video e plot e personazhit dhe do të zbulohet identiteti përkatës. Do të shfaqen eksperienca që kanë pasur të Laser Way. Jo, më identiteti. Moj, ka vajt Laerti ka mbjell flokët, do shohësh Laertin atje, po sy E, do i po ketë sytë me i kanë shirit. mbuluar, unë e kuptoj. Do Do thuash, gjejmë emrin. është filani. Edhe do e Okej, shohim pastaj. ecim. Kaq, okej. Po. E kemi shumë të qartë. Finalist, koha për veprim. Faleminderit shumë. Laser Way, faleminderit shumë. Ta o zemër. I madh je. Një duar trokitje për Laser Way Clinic, Laser Way Clinic. Klinik. Bravo. Puna mbar. Punën e mrekullueshme. Puna marr, marr, paç. Që i Kur bëni droja njerëzit me ku jemi? flokë. Sa nesh. Tani. Hajde. U, ku, ku, u. Që ky është valla. Ed Manushi! Ed Manushi. Ai ç'është i di. Erdi këtu dje, e mban mend që erdi këtu Po, dje. po, po, më ç'është i di krejt. Ah, Jo, po i pas kam një vlla.